Kennen Sie die Gegend? Nein, ich komme ja aus dem Norden. Ich habe nur manchmal in Österreich am See im Urlaub gemacht. Aber es ist ein bisschen weit. Të nderuar ambasador, shkëlqësit e juaja, të nderuar pranishëm, të nderuar përfaqësues të mediave, është kënaqësi të ju uroj mirëseardhje të gjithë ju këtu të pranishëm në Ministrinë e Punëve të Jashtme për të hapur solemnisht kryesimin e Republikës së Kosovës në procesin e bashkëpunimit të Evropës Jugëlindore apo si që quim shkurtimisht CCP, dhe njëherit për t'i prezentuar prioritetet tona gjatë këti kryesimi. Spori me lejonit ju falenderoj për zemërsisht për pjesëmarje, edhe pse njoftimi ka qenë i vonshëm, ju keni reagur dhe keni ardhë dhe si do qoftë. Sot duam të shënojmë fillimin e kryesimit të CCP-së në Kosovë për periudhen 2019 deri në korrik të vitit arshëm 2020. Kjo është një detyrë e rëndësishme për ne, posaçërisht pasi kjo po ndodh në të njëjtin vit kur tashmë kemi marrë kryesimin e fondit të Ballkanit Perëndimor dhe iniciativën rajonale të migracionit, azilit dhe refugjatëve. Kjo nënkupton se Republika e Kosovës gjithnjë e më shumë po njihet si një partner i besueshëm në rajon, i aftë për të vendosur dhe për të ndikuar në agjendën rajonale dhe forume shumë të rëndësishme rajonale si kjo e CCP-së. Kosova ju bashkua kuadrit të CCP-së për bashkëpunim rajonal në samitin e Bukarestit në vitin 2014 dhe jemi shumë të lumtur që do të kryesojmë këtë struktur të rëndësishme rajonale për periudhen e arshme. CCP ka rëndësi të madhe në rajon pasi që është struktura e vetme politike që rrjedh nga iniciativa e vetë vendeve të rajonit me qëllimin e vetëm kryesor që të ju mundësoj antarëve të saj afrimin drejt strukturave evropiane dhe atyre euroatlantike. Forcimit të marrëdhënieve të mira fshinësore dhe transformimit të rajonit në një zonë të paqes dhe stabilitetit. Në këtë frymë, Kosova synon të kontribuojë tutje për një mjedis të paqes, të sigurisë, të marrëdhënieve fshinësore të mira dhe stabilitetit. Duke kapërcyre ndarjen përmes një qasje gjithëpërfshirëse dhe koherente ndaj bashkëpunimit rajonal dhe duke promovuar integrimin evropian. Kryesimi i Kosovës do të jetë një vazhdimësi e parimeve të kartës e CCP-së, deklaratave të samitit të CCP-së dhe do të bashkëpunoj ngushtë me të gjitha shtetet pjesëmarrje të CCP-së dhe strukturat relevante rajonale dhe ndërkombëtare. Në këtë aspekt, ne kemi vendosur tri prioritete tematike gjatë kryesimit tonë, të cilat do të përpiqem të arrijm gjatë kësaj periudhe. Fokusimi në
lidhshmëri. Përdorim më të mirë të asoj që kemi, rrugë më të mira dhe lidhje më të mirë mes ekonomive, infrastrukturës, energjisë dhe njerëzve. Jemi shumë të lumtur që jonë arritur disa rezultate gjatësoj pranvere. Marveshja për reduktimin e tarifave të roamingut në mes 6 shteteve balkanike, Ballkanit Perëndimor, por ne do të bëjmë përpjekje të matutëshme për të bërë progres edhe në fusha tjera, fusha që jonë të shumëta. Duke pasur parasysh se ndoshta në shtator të vitit 2019, Kosova do të filloj ndërtimin e termocentralit Kosova e Re, është me rëndësi të punohet në avancimin e zhvillimeve pozitive në sektorin e energjisë dhe në rajon. Fokusi tek rinia. Si rajon, në përgjësi, ne përfundimisht kemi filluar të ta identifikojmë rinin si njën nga asetet kryesore të shoqërisë tonë, të cilën e lam me një anë për një kohë të gjatë. Ndalimi i ikjes së trurit dhe rritja e mobilitetit të rinjve si me rajonin, ashtu edhe me BE-n, është prioritet kyç gjatë kryesimit tonë të CCP-s. Ne tashme kemi ndërmarr masa për të adresuar këtë çështje në nivel kombëtar, por besoj se suksesi do të ishte më i madh nëse ne i bashkojmë forcat tona dhe përpiqemi të gjejmë një zgjidhje rajonale për këtë problem. Qelësi i suksesit do të ishte përfshirja e të dyja strukturave, qeveritare dhe të shoqërisë civile, në një përpjekje të përbashkët drejt luftimit të këtij fenomeni. Fokusi në kulturë dhe turizëm. Kosova dhe rajoni kanë nevojë të madhe për ribrendim, kanë nevojë për rizhvillim dhe kanë nevojë për rindezje të potencialit të tyre të vërtet turistik dhe kulturor. Ne kemi shumë gjëra të bukura në Kosovë dhe në rajon. Për këtë arsye, prioriteti ynë i tretë dhe i fundit tematik do të jetë gjithashtu edhe promovimi i kulturës dhe artistëve të rinj, si dhe turizmi. Në këtë kuptim, ne synojmë të promovojmë dhe të sjellim Kosovën tonë të bukur dhe rajonin tonë të bukur ma ofër Evropës dhe ma ofër botës. Shkëlqësi. Kur flasim për prioritetet, procesi integrimit në Bashkimin Evropian mbetet synimi ynë kryesor, përmes të cilës gjatë kryesimit tonë do të listojmë të gjitha prioritetet tona gjatë kryesimit të CCP-s. Do të përpiqem të përdorim strategjinë më të mirë për Ballkanin Perëndimor, duke shpresuar dhe dëshiruar që Ballkani Perëndimor të mbetet prioritet i udhëheqësisë së re të Bashkimit Evropian. Në këtë kuptim, ne do të mundohemi të ndërtojmë sinergjitë e reja rreth këtyre prioriteteve dhe me Finlandën gjatë prezidencës së tyre të Këshillit të Bashkimit Evropian në pjesën e dytë të këtij viti, do të tani të vitit 2019 dhe Kroacinë në pjesën e parë të vitit 2020. Para se të përfundoj, me lejonit që shkurtimisht të flas edhe për ngjarjet e fundit para dhe gjatë samitit të Sarajevës. Aktiviteti përfundimtar i CCP-s i organizuar nga Bosnia dhe Hercegovina gjatë kryesimit të saj, kupozita e Kosovës në kuadër të CCP-s nuk është respektuar dhe Kosova nuk është trajtuar si të gjitha shtetet tjera antare. Kjo mund të ishte shmongur me një vullnet të mirë politik dhe koordinim në mes shteteve. Me gjithate, Kosova është e përkushtuar të jetë një partner kredibil dhe konstruktiv në rajon dhe në harmoni të plot me misionin kryesor të CCP-s. Politika BE-s për përfshinësi të mirë dhe bashkëpunim rajonal do të prezentohet në mënyrë më të mirë të mundshme gjatë kryesimit tonë të kësoj strukture të rëndësishme. Ne jemi të vetëdijshëm se do të ketë vëmendje shtesë mbi Kosovën dhe rajonin
në përgjithësi gjatë kryesimit tonë të CCP-së. Unë jam shumë i vetëdijshëm për sfidat që ndodhin para nesh, sidomos për shkak të marrëdhënieve të Kosovës me disa shtete anëtare të CCP-së. Mirë po, ideja dhe synimi ynë është që këtë vëmendje ta trajtojmë në mënyrë pozitive. Ne jemi të vendosur të prodhojmë lajme pozitive, jo vetëm për Kosovën, po për të gjithë rajonin tonë, edhe gjatë kryesimit tonë të CCP-së. Para se të vazhdojmë me prezentimin e kalendarit të aktiviteteve, të shiroj të shfrytëzoj rastin të ju falenderoj të gjithë juve për bashkëpunim dhe mbështetje që ju keni dhënë dhe vazhdoni të jepni Kosovës dhe proceseve integruese të Kosovës dhe rajonit në Bashkimin Evropian e tutje. Ju faleminderit për bashkëpunim dhe besoj se ne do të kemi edhe shumë raste ku do të flasim rreth implementimit të synimeve tona të CCP-së. Unë këtu po e përfundoj dhe po e ftoj kolegun tim Valdetin që të shpalos edhe strategjin tonë dhe edhe njëherë të ju tregoj domethënien e logos të CCP-së. Ne kemi një logo, kemi krijuar një logo e cila është interesant, e cila përfaqëson edhe Kosovën, edhe rajonin, edhe rinin, edhe energjin e rajonit dhe Valdet, fotoja është e juaja. Faleminderit, zotit zemës kryeministër i parë, ndërruar zemës ministre, ndërruar i drejtori i përgjithshëm, ndërruar shilësi edhe përfaqësues të medjave. Në mënyrë që të përmbushen gjitha prioritetet cilat i ka shpalosur tash para ju zemës kryeministri i parë, ne kemi krijuar një kalendar të aktivitetesh, është një draft kalendar aktivitetesh që natyrisht do të mund pësoj ndryshime gjatë kohës varësisht prej zhvillimeve në rajonin tonë. Pra, aktiviteti i parë do të që do të mbahet në shtator të vitit 2019, pra është takimi jo formal i ministrave të punëve të jashme të SCCP-së, i cili do të mbahet, sikurse që ka qenë deritash edhe tradita e deritashme, pra do të mbahet në New York, në margjinat të Asamblesë Përgjithshme të Kombeve të Bashkuara. Në tetor, do të mbahet një aktivitet ku bashkë do të jetë Ministria e Inovacionit dhe Ndërmarrësisë, ku do të flitet për punësimin, inovacionin dhe ndërmarrësinë, do të thotë kjo do të mbahet gjatë muajit tetor. Gjithashtu gjatë muajit tetor do të mbahet një takim ku pritet të marrin pjesë kryeministrat dhe ka të bëjë me agjendën e konektivitetit. Gjithashtu gjatë muajit tetor ose nëntor 2019 do të mbahet tryezë rumbullakt për tregtinë dhe ekonominë, bartë të tjetë Ministria Tregtisë dhe Industrisë. Në dhjetor të vitit 2019 do të tjetë Komiteti i Asamblesë Parlamentare të SCCP-së, një aktivitet i Kuvendit të Republikës Kosovës. Në dhjetor 2019 gjithashtu do të mbahet seminar dhe trajnimi për diplomatë të rinë në kuadrët të SCCP-së, që është aktivitet i Ministrisë Punëve të Jashtme. Në janar 2020 do të mbahet një takim rajonal i do të thotë i shoqërisë civile, ku do të jetë bartë se Ministria Punëve të Jashtme bashkë me do të thotë organizatat relevante të shoqërisë civile. Gjithashtu në shkurt 2020 do të mbahet komiteti përgjithshëm për do të mbahet komiteti përgjithshëm për zhvillimin shoqëror, një aktivitet i Kuvendit të Republikës Kosovës. Përsëri në shkurt 2020 aktivitet që tema në cilën do ta saktoj në fazat e ardhshme Ministria për Zhvillim Ekonomik. Në mars të vitit 2020 do të mbahet përsëri një aktivitet i Kuvendit të Republikës Kosovës. Në mars ose prill të vitit 2020 takimi ministror të cilin do ta bartë Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Në mars ose prill përsëri takimi nivelit ministror për terrorizmin, krimin organizuar dhe cyberkrimin, që do të organizohet nga Ministria e Punëve të Brendshme. Në mars të vitit 2020 përsëri takim i drejtorëve politik të SCCP-së, bartë se Ministria e Punëve të Jashtme. Në prill 2020 do të kemi një aktivitet të Kuvendit të Republikës Kosovës.
Në përsëri në prill 2020 në takim jo formal i ministrave të punëve të jashtme të shteteve anëtare të SEECP-s, Bartës është ministria e punëve të jashtme të Kosovës. Pastaj përsëri vazhdojmë aktivitetet të Kuvendit të Republikës së Kosovës në prill, ndërsa në maj të vitit 2020 është një konferencë që përsëri ka të bëjë me dimensionin parlamentar të SEECP-s, ku Bartës është Kuvendi i Republikës së Kosovës. Edhe seanca plenare e Asamblesë Parlamentare të SEECP-s do të mbahet në maj të 2020, ku është përsëri Bartës, institucion Bartës është Kuvendi i Republikës së Kosovës. Në maj të vitit 2020 do të organizojmë një kamp rinor, do të shohim atë do të mbahet në Kosovë apo në ndonjërin nga shtetet anëtare të SEECP-s, ku Bartës kryesore do të jetë Ministria e Kulturës, Rinisë dhe Sportit. Ndërsa në qërshor përfundohet me takimin ministror dhe samitin e SEECP-s. Do të thotë, zanës që ministri parë pak merët e paralajmëroj edhe logon, ne këtu i kemi flamurin tashmë në cilin është logo që është përzgjedhur dhe do të na përcjell në rrugtimin tonë një vjeçar gjatë kryesimit me SEECP, dhe paraqet një gërshetim të ngjyrave karakteristike si për Kosovën ashtu edhe për BE-n. Me këtë ne promovojmë ngjyrat e simboleve shtetërore, por gjithashtu dërgojmë porosisë se një ndër prioritetet tona kryesore gjatë kryesimit është kontributi për integrimin e rajonit tonë në strukturat euroatlantike, që është një ndër arsyet kryesore të ekzistencës së SEECP-s. Nëse i vreni edhe pjesët e tjera të këtij dizajni, shihni që janë 13 elemente, përfshi 6 yje, ato janë edhe në flamurin e Kosovës. Por këto 13 elemente së bashku korespondojnë me numrin e shteteve anëtare në SEECP. Porosia bazë e logos është përkushtimi ynë për bashkëpunimin rajonal përkundër të gjitha sfidave që mund të paraqiten gjatë këtij viti. Përmes dizajnit jemi përpjekur të dërgojmë porosi të optimizmit e rinisë dhe ta prezantojmë shtetin tonë të hapur për bashkëpunim si të barabartë me gjitha shtetet anëtare të kësaj nisme. Në fazën përgatitore ne kemi bërë një punë jashtëzakonisht serioze, duke bashkëpunuar shumë ngushtë me gjitha institucionet tona dhe duke dëshmuar kështu kapacitetin shtetëror dhe institucional të Republikës së Kosovës. Para nesh gjendet një angazhim çfarë ne nuk e kemi pas deri më tash në historinë tonë të shkurtër shtetërore, dhe do të kemi nevojë të bashkëpunojmë edhe më ngushtë me të gjithë ju, sidomos me mediat dhe me shoqërinë civile, në mënyrë që këtë rrugë që po e nisim sot në mënyrë simbolike ta përfundojmë me sukses pas një viti, dhe që në SEECP të lëm gjurmë që të përcjellen edhe nga kryesuesit e tjerë të radhës. Ju faleminderit shumë. Kalendarin do t'ja përcjellim edhe në mënyrë elektronike pas takimit. Faleminderit shumë, zonë ministër. Të kësaj, juve Kosovën e kanë thirë jo me emër shtetëror, mirë po me fusnotë dhe me emër personal. Dhe një pytje dytë, a e keni sqaru çështjen e ndalesave për zyrtarët sërb me kryeministren? Faleminderit. Duke se nuk është vendi, nuk është momenti i duhur, por do të mundohem të ju përgjigjem. Sa i përket ndalesës së hyrjes së njerëzve në Kosovë. Kosova është vend i lirë, vend demokratik, që garanton mbi të gjitha lirinë e lëvizjes së njerëzve, të mallorave, të idesë, të kapitalit, për të gjithë njerëzit. Dhe Kosova asnjëherë nuk do t'i mbyllë kufijtë e saj. Por në Kosovë do tjetë i mirësarë dhe gjdo mikë dhe gjdo kush që donë të vjenë, të viziton Kosovën, punoj me Kosovën, të zhvilloj mardhonje me Kosovën. Por Kosova do tjetë gjithmonë e mbyllu, por gjdo kënë që vjenë me tentativë që të qakordonë harmoninë, dhe etnike cilë ne kemi kriju dhe për ne paraqet një simbol të shajt
që është embrojtur me gjitha ligjet dhe me kushtetutën e Kosovës. Askush nuk ka drejt të vijë në Kosovë dhe të krijoj ose të nxitoj urrëtie në mes njerëzve. Për ata, Kosova do të jetë e hapur. Kështu ka qenë edhe informata e lëshuar nga Ministria Punëve të Jashtme dhe kështu jemi duke vazhduar të punojmë. Ne kemi ndalu hyrjen e njerëzve, e funksionarëve të lartë, shtetërorë të Serbisë në Kosovë, kur kemi të shmi të fuqishme se ata, se vizita atyre është tendencioze dhe ata vinë për nxitje të urrëties. Por, dyrt e Kosovës, ju thomë se mbesin të hapura, ne jemi një vend që në qendër të bashkimit evropian, jemi një vend që synon tjetë edhe pjesë integrale e bashkimit evropian dhe ne asë një hendok nuk do t'i mbyllim kufijt tonë. Kurse saj përket konferences ose ftesës për konferencat ose për iniciativat, për takimet që të kanë të bojnë me iniciativat ose proceset rajonale, ato cilat ne i përfaqësojmë, ju e dini se ne tani përfaqësojmë tri organizata rajonale, ne do të punojmë si mbas marveshës që kemi me antarët tjerë pjesë të këtyre nismave, iniciativa ose organizatave. Dhe atë kemi bon edhe sot, do të bojmë edhe në tarmen, asnjëherë nuk do të hakmirëmi me askend, si që thash edhe më parë, në prezentimin tim, ne do të mundohemi që prej këtu, prej Kosovës dhe prej rajonit, të shkojnë vetëm informata të mira dhe të krijojmë një hapësirë të paqes, të sigurisë, të bashkëpunimit, të harmonisë. Ne jemi duke punuar. Jemi duke punuar dhe puna më e mirë, dëshmia më e mirë jonë është që ta dëshmojmë me veprat tona. Unë e di se nuk është ari çdo gjë që shkëlqen. Edhe ne si shtet i ri, gjatë rrugtimit ton nuk kemi qenë perfekt. Dhe ndoshta është e tepruar prej disa miqve tonë perëndimor që të presin që çdo gjë të jetë perfekte në Kosovë. Sigurisht edhe në vendet e tyre nuk është çdo gjë perfekte, po edhe në Kosovë. Sigurisht tani në fokus është Kosova dhe për një gjë të tillë flitet shumë më tepër. Dhe kjo është ajo faktura të cilën ne jemi duke paguar sot. Shembull, nëse flitet për emigrimin, gjithsesi migrimin për evropianë siç e quajnë, flasin për shqiptarët dhe çdo kush nëse flitet për Kosovë mendon që shqiptarët kanë ardhur prej Kosovës. Jo, shqiptarët kanë edhe prej Turqisë, shqiptarët kanë edhe prej Bullgarisë, shqiptarët kanë edhe prej Greqisë, kanë prej Maqedonisë të Veriut, kanë prej Malit të Zi, kanë edhe prej Kosovës. Dhe jo mi bindun se nëse ndohet kjo akret, qytetari i Kosovës është një pjesë, por një pjesë shumë e vogël. Dhe mu këto fenomene jemi duke i diskutuar tani me miqtë tanë. Kemi pas një vizitë sukseshme në Gjermani, kemi pas me kryeministrin një vizitë sukseshme në Francë, kemi qenë të pritur në mënyrë dinjitoze, kemi biseduar në mënyrë dinjitoze dhe institucionet tona janë në lidhshmëri, jemi duke punuar që edhe ato gjëra që kanë me të pau kjerësu të kjerësohen sa më parë. Në mosëm shtinit ju premtoj asgjë, unë me vullnet do t'ju thoja nesër, por nuk mundin t'ju thonë, por jemi duke punuar, jemi në rrugë të mirë për këte. Faleminderit shumë.
Mos u bëni nervoz, këtë në rregull ka qenë. Thank you.